Bashkia Mirëdites vazhdon të ketë probleme të mëdha me dëborën. Pjesa më madhe e territorit është bllokuar dhe rrugët rurale janë të pakalueshme. Në Fan, Orosh, Kaqinar e Selit, lëvizja është pamundur. Kryetari i bashkisë Ndrec Dedaj ka deklaruar se po punohet me hapjen e rrugëve dytësore. Në terren janë më shumë se 10 padroma dhe ekipe të OSHE-s. Ktu ku jemi tani është aksi i rrugës Rrëshen Lur. Është aksi me vështirësi më të madhe për nga situata që ka kriju që kanë krijuar rreshtet e dëborës. Siç e shikoni, po punohet për zhbllokimin e këtij aksi. Kjo situatë nuk na ka gjetë pa përgatitë. Kemi qenë të para organizuar, të mirë organizuar. Kemi komunikuar me të gjitha subjektet private që disponojnë mjete të rënda dhe që operojnë në territorin e bashkisë Mirëdit, dhe sot na janë gjendë të gjitha afër dhe po zhbllokojnë të gjitha rrugët në akset kryesore të bashkisë Mirëdit. Tani këto momente fshatrat e lartësive janë të bllokuara. Ka raste sporadike që marrin telefon për zhbllokimin e rrugëve, por me pushimin e rreshtit të borës, besoj që për 2 ditë të gjitha akset e rrugave edhe me akset edhe me përfshatrat më të largëta do të zhbllokohen. Grupet e emergjencave kanë punuar ditë e natë, por sasia e dëborës është shumë e madhe. Një punonjës i OST-s ka humbur jetën gjatë mbrëmjes së djeshme në përlat të Mirëdites, teksa po punonte për rregullimin e një defekti. Gjovalin Qafa, 58 vjeç, është gjetur i pajetë mbrëmjen në sejtës, rreth orës 22. Nga informacionet mësohet se 58 vjeçari nga Laçi ka pësuar infarkt.